Për shkallëzimin e sulmeve nga forcat qeveritare të presidentit Bashar al-Assad ka shtyr opozitën vendase të bëjë thirrje shteteve të huaja të armatosin luftëtarët rebel. Apeli vjen nga kreu i Këshillit Nacional Sirian Abdul Baset Saida, sipas të cilit sulmet kanë vijuar në zonat e kontrolluara nga kryengritësit në qytetin Alepos. Saida tha se presidenti Assad duhet të gjykohet për masakrat e kryera në vend që t'i ofrohet azil politik nga vendet të tjera. Gjatë një konference për shtyp në Abu Dhabi, kreu i opozitës shtroi nevojën e armatosjes për të ndalur tanket dhe avionët luftarak dhe u bëri thirrje vëllezërve dhe miqve të mbështesin ushtrinë e lirë siriane. Deri tani rebelët nuk kanë marrë mbështetje ushtarake nga jashtë Sirisë. Ndonse në prill vendet e gjirit persik vendosën të paguanin paga për luftëtarët, por kritikët thanë se fonde do të përdoreshin për të bler armë në tregun e zi. Saida tha se shembulli i Jemenit, presidentit të cilit Ali Abdullah Saleh ju dha amnisti në këmbim të largimit, nuk mund të aplikohet në Siri, pasi atje janë kryer masakra për të cilat Assad duhet të përgjigjet. Këshilli Nacional Sirian, që ndodhet në mërgim, do të diskutojë planet për një qeveri tranzitore me grupet e rebelëve të përfshirë në luftime dhe do të kontaktoj me të gjitha forcat në teren. Shifrat e fundit të publikuara nga Observatori Sirian për të drejtat e njeriut flasin për mbi 100 viktima vetëm orët e fundit. Pas situatës së krijuar veçanërisht në qytetin e Alepos, presidenti francez François Hollande kërkoi një ndërhyrje të shpejtë të Këshillit të Sigurimit për të evituar një tjetër masakër në Siri.